Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Përshëndetje. Përshëndetje. Shikoni kë kam këtu. Përshëndetje. Përshëndetje. Po çao pra. Ti duhet të jesh i gëzuar. Ku do shkojmë ne? Do ta shikoni në fund. Pra do do shikojmë të challenge-i. Çë? Më tha mami po, 24 orë. Pra, po i plotësohet dëshira Angelo, si që kuptuat. I plotësohet dëshira e fundit që kishte kërkuar tek videoja 24 orë po që i thoja Angelos. Dhe një nga dëshirat, ajo që ishte më ekstreme e fundit, që shija mbi tort, ishte që të bënim një udhëtim të tre. Dhe po i plotësohet dëshira. Në fakt, nuk e kam aq interesi që të bëja... Do më thënë, të thoi Angelos po dhe të beja një udhëtim vetëm se tha Angelo. Unë me Donin e kishim planifikuar që do shkonim këtë muaj në ati ku do shkojmë. S'po ja them tani, dhe zbulonim pastaj. Dhe... Dhe thuash? Ta zbulonim pastaj në këtë video të da shikojmë, por që se si shikojnë pak më vonë, mos ja u them që në fillim të videos, pa bërë akoma një like kësaj videos, pa bërë akoma një subscribe kësaj videos dhe pa komentuar se ku do shkojmë. Po na bën jo njërë subscribe se në kemi ngecur atje 20.000. Më ndymoni që të shkojmë sa më shpejt 50.000, kështu që bëni një subscribe ju lutem dhe nuk ju kushton as një gjë ai butoni kuq, mua më ndymoni shumë. Dhe komentoni se ku do shkojmë. Disa e kanë gjetur, po gjithsesi komentoni këtu se ku do shkojmë. Një nga endrat e Angelos do bëhet realitet. Kismet, të arrijmë mirë, mirë. Pra jemi nisur nga Shkodra dhe po ikim drejt aeroportit. Por kemi një problem të vogël që për mua është shumë i madh ai problem. Nuk kemi të drejtë të marrim valixhe, se valixha kushtonte shumë shtrenjtë, më shumë kushtonte valixha se sa personi në avion. Kushtonte 150 euro vetëm për të marrë valixhe. Kështu që kemi vetëm çantë krau të tre, unë, Doni dhe Angelo. Imagjinoni tani Dezit bëj udhëtim për 4 ditë dhe të me një çantë krau tuç. Atje kam fut kështu me zor, kam marr gjithë ato që doja, vetëm për kputucët jam pak kështu kur kam marr këtu dy pal kputuc, një pal kam veshur, këto kafet. Kam marr kputucët kafe, kam marr kput uks, kam marr edhe një pal tjera kambale. I kam të dyja këtu dhe deri sa të shkoj aty po mendoj cila të marr me vete, se edhe dy pal i kam në çantën e krahut. Një pal të lartra dhe një pal qizme. Nese, deri sa të arrim në aeroport, do kem vendosur. Uroj. Angelo sa ofut në makinë direkt u shtri për gjumë. Angele, të thash mos flisë të lash këtu. Kush po fle? Fillova të thoja diçka dhe nuk e përfundova. Pra, kishim planifikuar me Donin që do shkojmë në fund të muaj. Do shkojmë me Donin tiku. Dhe, taj vendi që do shikoni pastaj, ky zotria këtu mbrapa përfitoi nga kjo gjë dhe kur bërëm videon me 24 orë po, më tha, do shkojmë këtu, pra ta i vendi që do shkojmë me Donin. Aty ku do shkojmë dy persona, pra ashtu edhe Angelo. Aty ku do shkoja unë me Donin të qetësonim pak trurin, na ashtu a zhurma këtu. Për qa e morëm ne këte? Për sherë, fix. Kaq, Eli nuk vinte dot se ka shkollën dhe Angelo ka shkollën, normal. Po kemi marrë leje vetëm për këto ditë, se vetëm tani kishim mundësi që të lëviznim. I bie shtunë diel, kështu që vetëm 2 ditë i bie të mungojnë nga shkolla Angelo. Eli, duke qenë se ka udhëtuar edhe në Milano dhe kishte mungesa, kështu që nuk mund të vinte edhe këtu. Plus që Eli e ka parë këtë vend që të shkojmë. E keni kuptuar besoj se ku po shkojmë. Jam e sigurt se un kam ndjekësit më të rregullt dhe ndjekësit më të mirë në botë. Sa po zbritëm nga makina dhe po shkojmë te aeroporti. Mam, kam një kërkesë. Të shkojmë të stadiumi
E të shikojmë? Fillovi na kërkesat këtu. Po të shikojmë ne marrim mesin e këto. Të thash do mos ta marrim don. Edhe ka nesër neshje. Të thash do mos ta marrim. Po të shikojmë ti ikim. Ky do na ndi jetë. Jo, neshje. Ka ndeshje nesër. Në Parisi kundra Reims. Të lutem. Do shohim, do shohim. Nuk lejohen të huaj në stadium. Çoko, si s'lejohen. Nuk lejohen. Si s'lejohen. Jemi të huajne, jemi turista. Si s'lejohen. Rria gjele se vdicja na çanta. E kam çantën 50 kile këtu. Mrapa. Kam edhe një xhup në dorë këtu. Kam edhe një çantë tjetër në dorë. Kam shumë gjera në dorë, me pak fjalë. A mamă, mă chemar pluzene mei mare. Mama, do më qosht të stadiumje. Nuk falë atë më këtë do shkojmë. Ta themi në kanë. Kur do shkojmë në Paris. Dhe kemi një surprise për ju të mos t'ja thërë, no? Po mirë, si fillim këtë do shkosh? Në Paris. Në Paris. Kështu që, gati të gjithë kam gjetur dhe të njofi mirë. E njofi shumë mirë mua. Njëherë ka qenë Dubaj, për Dubaj në bërë. Ta një bëje tikë dhe Paris. A një, kjo është Paris. Kjo zotria këtu kishte numërin 5, po në bashkuan ne dhe në numërin e. Numërin 5, ishte karikja më e mirë. Edhe e la. E la, që të vitën e. Karikja vipa dhe a ishte atë. Good afternoon, ladies and gentlemen. On behalf of Captain and Tire Crew, it's our great pleasure to welcome you on board of this A320 new aircraft. Our flight to Budapest is going to be. Çok böyle çok.
pse nuk ule? Po le t'gjie, lërë. Talem të t'i kim fare. Po, një qatë për paralele. Cila? Shande gul e t'vani. Sa stacionin? Francia. Mo. Mo. Argentina. Në qëri të në botë në. Ki në vendin e gabuar, Saftot që është! Kemi ndruar 2 metra dhe tani jemi afër hotelit. Sa ndryve dorë. Vetëm kaq dritë kemi. Ça? Dhon pufkash. Dhon pufkash. Si është hoteli? Dhon hotel pufkash. Hotel pufkash. Mos po po. Zoti ma sa do me vogël. E di si më duket. Don, nuk është fikë si dhomë kroqere. Nuk e që. Ka që vogël. Kodim. 3-3. 3-3-3. 3-3-3. Ok, që të që të Kjo është me njërës. Ne? Kjo është me njërës. Bëto, por, pizonve. Në vizë e që ke vesë. Sa po papë rafë. Zoti madhë. Tentuam për të ndruar dhomë, si ishte shumë. Nëse s'kishte drita e para, edhe në ndruam dhomë. Vim të kati tret dhe... Ishte me gjerës. E hapë agilo derën dhe ku shikojmë neve që kishte roba, gjera, valigje. Mirë që s'kishte njeri brenda, ose mund t'kishte dhe ishin në... Mund t'ishte në njeri në hotel, në atje, në banjo. Wow! Tani na qua në katin e 5. Uroj, mos të ketë njërë dhe aty. Do me tre qëndrojmë. Qyqja! Zoma pufkash, hotel pufkash. Ka më qina njërë një të gjohë. Hajde, Agili, që ta është ty përshti kodin. Kodin. 4-6. Edhe një, ma të edhe një. 4-6. 7-4. 7-4. 5-6. Ja, o që kishim por, do të gjithë më lartë. Ok, jemi lartë, pak të në kemë dritë. Fejtë, qikojnë mirë. Sa është ora? 2-10. Kë shkojmë me këto pupla? Ora është 2-10 natës dhe ne tani dollo. Që të shkojmë, të gjemë diçka për të ngërë. Që të shkojmë tek? Që të shkojmë, Agile? Në shkëm të kulla, për të bërë në fond të video dhe për të bërë në një që. Kam vishë një fustan, dhe kam vishë. You know me, no? Come look at this. Kur kam ardhë me dollë njërë dhe Elin, e disa le kam lënë këtu Agile, se nuk më pranon të dhe miknin le këtë kotë. Se i blej më vënd tjetër. Këtë dojë? Si ka originale, i kemi Shqipëri originale si kanë këtu. Qa dojë të merje? Po Haribo. Haribo arroje? Po qajnë në këtë në pjesë. Do qaj? Shikoni sa bukur duket këtu, kemi ardhur pak ma afër. Të pëlqen Agile? Sa super! Kjeftot? Kur të thash më vishu më trash nuk doje. Kemi gjysë mori që presim të ndizet drita e kullës. Të ndizet ato dritat. O asa kesh po duke më tani. Unë jam të mërdin. Dëftot. Dhe urojt të nadali për mirë gjithë kjo lovje, gjithë kjo pritje dhe gjithë kjo tërtur këtu në ftot. Që ki? Edhe në hajt.